mjafton të bësh një tabel financiare. Sa marrim nga drejtat televizive, sa humbim nga, do të thonë, besoj se kam matje për këtë apo jo. Duhet bërë një studim. Po, atëherë ja një statistik. Kulmi i të ardhurat nga ndeshja derbi është e ndeshja 5-1 fituar nga Tirana, janë arkëtuar gati 210 milion lekë të vjetra. Ndërkohë që është gjysma e shifrës së arkëtuar në derbin e fundit. Kone art digital vitharohet i ku vini 7 ndeshje në javë të gjitha, domethënë, po edhe në këtë situatë ka 3 vjet që kampionati është pashkimi i farmit. 1% mund të jetë ndikimi tek prezenca e ulë tifozëve. Hajtë hapim si diskutim. Duhet dëmendimi jot. A ishte një derbi pa nivel ky edhe pse është kjo tendenca e rënjes së tifozëve? Tani po vjen çuditë që kemi të gjithë në të njëjtin mendim, do thotë, sepse mua nuk është se më ka mrekulluar derbi edhe në këto në gjithë këto vitet e fundit, domethënë, nuk është se kishin një diferencë shumë të madhe me atë që ka ndodhur në derbet e tjerë. Por ajo që vura re në këtë ndeshje, është sepse me thënë drejtën që sfidë e madhe që ta shikohet ndeshin deri në fund. Është sepse ka dhe alternativa të tjera, domethënë. Tani shpërqendrohet shumë kollaj, domethënë, ka ndeshje të tjera paralele, tani unë s'po them Manchester City me Arsenalin, është një ndeshje që nuk e konkuron dot asnjë derbi në asnjë vend tjetër, sado periferik. Ajo është kulmi. Por ama një ndeshje ku diun Torino Empoli mund ta konkurrosh, kupton, sepse ajo nuk është më e rëndësishme. Po them një ndeshje sepse nuk e di u luajt ajo këtë javë. Po marr një ndeshje periferike. A Barcelona Villarreal. Redi, të jap një shembull pak a përzi kufirin. Kraso derbin dhe ndeshën që u luajt Skënderbeu me Laçi. Kraso të merr atë skenën dhe çoi në stadium ata dhe atë dhe pasaj pse jemi ne kaq të dhënë pas derbit dhe çfarë ndryshimi kishte cilësisë midis një ndeshje të zakonshme. Me Laçi, pse çka kishte ajo? Një ta histori që mos qenë ndeshje më e mirë ajo se kjo. Jo, kishte më tepër rast. Neve kur na vin njerëz na kthehet kundër ka thotë për nga si ndeshje të tij. Nuk është edhe Lucia Besa. Ishte ndeshje që u shifte çu nuk kishte histori se ky rast ka histori. Është më e bukur. Nuk është kollaj ta bësh të diskutim për njerëz në stadium, se Elbasani me Gnatin për shkakun kishte shumë njerëz në stadium. Elbasani është një histori në vetë, domethënë, dhe është një vlerë shumë e madhe, domethënë, për futbollin e këtij vendi, i cili ne kemi kohë dhe vite që duhet themi që futbolli duhet të shkojë drejt këtyre qyteteve. Tani ne kemi të pamundur që t'i sjellim ata te futbolli. Pra çfarë po them, nuk e çon dot nuk i marr ti sjellësh ata në një vend që nuk ekziston kjo gjë. Atë çfarë do bëjmë ne do shkojmë te ata? Do shkojmë te Elbasani, do shkojmë te Vllaznia, do shkojmë te Flamurtari, ku diun do shkojmë te Lushnja, do shkojmë te ato realitete që kanë futboll, por të kthehem ke derbi një. E di çfarë vura në këtë ndeshje që më bëri përshtypje, pra, isha te ky diskutim që është ka alternativa, ka oferta të tjera, po themi për një shikues në televizion. Por s'po flas pasaj për shikuesit në stadium sepse ajo pasaj mbase ndikon dhe kjo nga qeta ylli. Ndeshja ishte pa ritëm. Ndeshja ishte e mërzitshme deri diku. Unë ja vura saj që të dy ekipet nuk është se dhan gjithçka për ta fituar ndeshjen. Po ta shikosh, domethënë, më mirë të shmangni një humbje sepse humbja do ishte shumë e rëndësishme edhe për njërin dhe për tjetrin. Pra, do ishte më keq të humnin sesa do ishte mirë të fitonin. Më kupton? Dhe ata panë një të keqit vogël të kjo dhe u limituan të kjo. Por ajo që më bëri përshtypje pasaj, se thash, ore, tani, shikon ndeshjen shikon edhe për një lojtarë caktuar. Normal. Në gjithë derbet e fundit që kemi pasur, ja, po e thosh edhe Gzimi, po e thosh edhe miqve tjerë që diskutojë sot, ka një, dy, tre lojtarë të cilët ti ke edhe një farë vëmendje për t'i parë. Po them, Tirana nuk ka dështuar te kjo te marrja e lojtarëve cilësor, të cilët kanë qenë deri diku mbi nivelin e kampionatit. Më kujtohet Seferi për shembull. Ai që ishte një lojtar që binte sy. Hasani. Dhe pasaj ishte Seferi para 2 vjetësh. Vjet ishte Hasani, mos gaboj, jo Hasani. Po Xhixha, pra po edhe Partizani deri diku, domethënë, por Partizani është një histori tjetër. Po ta shikosh tani Tirana ka një mesatarizim shumë të madh të vlerës lojtarëve. Nuk duhet të nxitohem dhe them që këta lojtarë nuk janë lojtarë për Tiranën ose nuk janë lojtarë të cilët do bëjnë një kampionat të madh, kupton? Por me sy të lirë dhe me aq sa kemi parë në 6 ndeshje, nuk ka lojtarë të cilët të shesin biletën ose që ti të thuash që do të ndjek tani. E kuptoj çfarë. Përveç atyre lojtarëve që janë atje. Jam dakord. Partizani nga ana tjetër jep shenja që ka një farë, po themi, cilësi aty në skuadër, ka një blerë të pashprehur, e cila mund të shkojë, për shkak duke parë, unë duke bërë tani llogaritë e kampionatit, shikoj se pas Tirana Partizani të bën një llogaritë përgjithshme. Shoh Gnatin me Elbasan nga ana tjetër, pas pak Dinamo nuk mund të garia ta shikojë të gjithë. Dhe thash, ora mirë që kanë ato të dyja kështu, tani po kush është më mirë se këto? Saktë. Po ta shikosh Gnatia ka rënë shumë në cilësinë e saj. Vjet Gnatia ishte ekipi më i mirë i kampionatit absolutisht.
pavarësisht asaj 10 javë gjumë që bëri në fazën e tretë, domethënë që sepse ashtu ishte ashtu në fazë. Tani nuk është më, Egnate do ketë një luftë madhe për të qenë në kaçën e parë tani. Tani është rritur pak Elbasani, por nuk është se është në atë nivel. Shpresoj pak e Dinamo domethënë, por nuk është, nuk e ka parë me vëmendje dhe presta shikoj. Të tjerët janë edhe Vllaznia nuk po din ti shkoj atje. Një arsye me gjithë ato, me çemi ka arsye, pastaj ju gjithashtu, me gjithë ato bëjmë çik aktiv ke kjo temë dhe si e keni pak gjithë secili. Me që ylli thanë 100, po pak të themi nga 1-2 secili, po 100 janë shumë. Unë mendoj që derbi dhe çudia më e madhe kësaj vit është që po të shikosh derbin është më i dobti nga gjitha vitet sepse vetëm Tirana kishte 9 lojtar nga viti kaluar. Do të thotë vetëm 2 ishin në fushë. Portieri dhe edhe Mici, se ta thash në stadion. 9 lojtar të rinj. 9 lojtar të rinj. Do të thonë që këtu fillon që ata se njohin fare historinë e derbit. Po ajo që më bën përshtypje tjetër është që derbi ishte më i dobti gjithë javës nga të gjitha ndeshjet. Po shikoj një Skënderbeu Laç ishte më i mirë. Po shikoj një Elbasani me Egnatin ishte shumë më mirë. Lushin me besën të shikoje. Krosohet nga krahu. E shikoje më mirë. Shkoje deri në fund ndarë aksionin. Në këtë pikë që nuk kishte asnjë goditje në port, asnjë aksion, nuk shikoje dy pasa bashk, një skem se ti shikon vërtet thare di Egnati. Po Egnati ka një sistem loje që kur e shikon të kënaq. E vazhdo. Nuk është e vjetshme akoma, nuk është në nivel vjetshëm, po akoma është Egnati. Nuk është e vjetshme, sepse nuk ka atë rivalitetin e vjetshëm. Si vjet ekipet janë të gjitha njësoj. Se vjet ishte, nuk ishte shumë e studiuar kjo po, Final Four. Edhe un kam parë uljet e Tirana, pavarësisht se jam tifozë po, e Tiranës, po e kam vënë se në Mosgaboj janë organizuar 8 derbi dhe 8-5 ndeshjet ka dalë Partizani fitues kurse 3 të fundit barazim. Kështu që nuk ka fitore në asnjë derbi nga Tirana dhe është shumë e vërtet kjo që thotë Lorenzo. Sa vuke ti me shoqërinë. Edhe një çudi tjetër. Juli, Miri, edhe një fjalë. Po, e habitshme është tjetra që janë shtuar tifozët në përrethe dhe ka rënë kryeqytet. Dhe kjo është e çuditshme. 5000 në Elbasan, 4000 në Shkodër. Janë shtuar në rrethe më. Jo, po, në krahasim me vjet po them. Janë ekipe që kanë një histori, kanë një se vjet ishin fare bosh stadion atë. Po, jo, ishin ekipe që ishin ti. Po Vllaznia ishte vjetë. Shiko, Manush, me të drejtë edhe Ylli dhe Redi renditën një sër faktorësh për cilësinë e derbit edhe të kampionatit. Çështja është situata që një fmirt që ne futbolli shqiptar sot ka një model të vetin. Për shembull, kroatët janë ata që janë. Prodhojnë lojtar, fuqizojnë klubet financiarisht, nuk investojnë shumë në infrastrukturë, por kanë atë model. Edhe kanë ato ndeshje, disa ndeshje pikante që japin ngjyrime kampionatit. Ka disa tjerë që mbajnë një profil të ulët pa shumë shpenzime. Ne cilin model kemi? Se një model u kriju tek ne që ishte Skënderbeu, por dhe dim si përfundoi. Cili është modeli i klubeve? Janë më të mira, janë më mirë financiarisht sot? Kanë lojtarë më cilësorë, jo nuk kanë lojtarë më cilësorë. Por kur s'ke asnjë model, edhe ato pak lojtarë që dalin, po themi, që spikatin, largohen, edhe ata që ti merë nga jashtë, përgjithsisht janë nivel mesatar, se pastaj dojmë të pjesa e tuajve që është diskutim vete, edhe menaxhimi është ky që është, dhe pjesa e trajnerëve që Ylli e përmend me drejtë, është ky që është,